Unë e shoh të pamundur që ne të ndërmarrim një hap drastik për ndërprerjen sot. Po, ne kemi nevojë për një strategji për shkëputje nga para e pisë. Një shkëputje graduale. Sepse para e pisë është bërë si ajo, ke parasysh janë ca tumore, të cilat nuk mund t'i heqësh sepse të vdes pacienti. Ti nuk e bën dot operacion për ta hequr masën sepse të vdes pacienti. Kështu është para e pisë. Paga të ulta, pensione minimale për tokë, pastrim i paras lumë, çmime për konsumatorin super të larta. Kjo është panorama një ekonomie e cila e ka bazuar funksionimin, zhvillimin, purimin e curis para të saj tek informaliteti. Nëse përlexoj një studim shumë interesant që të njëjtën tablo që gjen sot në Shqipërinë e vitit 2020, 2021, 2023, 2024 që jemi ne, e gjen në Kolumbinë e vitit 1990. E gjen në Ekuadorin e vitit 2000. Pra të gjitha ato vende të cilat kanë kaluar në të njëjtën rrugëtim kur vjen puna tek burimi i furnizimit të rritjes ekonomike, janë bazuar të kanë lejuar paranë pistë, kanë lejuar paranë kriminale, të futet evazionin fiskal e tjerë, të futet në ekonomi, kanë jetuar të njëjtën gjë. Çfarë ndodh kur ne lejojmë paranë pistë? Pse nuk e duam paranë pistë? Sepse na rrit pa barazinë. Para e pistë futet në garën e ndershme dhe shkatron atë të ndershme. Imaginonin çfarë do ndodhi në qoftë se një bicikleta punus, një njeri parus biciklete, do t'i futej dikush, do hapte një dyqan tjetër me paratë pistë. Ky ka jetuar gjithë jetën duke paguar taksa, duke kursyer, duke mbajtur një nivel çmimi të caktuar. Ky që ka para që do ta pastroj, mund ta ulë çmimin sa do ta shkatroj të pastër. Ky nuk e ul dot çmimin, sepse duhet të mbijetoj. Paraja pistë të ka bërë, kudo që është futur, ka shkatruar biznesin e pastër. Dhe ka mbjetur vetë, ka mbjetuar vetë. Dhe për shkak të mungesës së qëllimit, më pas e shkatruar dhe vetë. Sepse nuk ka qenë qëllimi për ndërtuar një sektor të caktuar. Pra, qëllimi i këtij që pason para me riparim bicikletash, e mora kot për si shembull, nuk është të çojë përpara industrinë e riparimit të bicikletave. Jo, është thjesht para, pasoj ato para të iki. Jo ta çojë këtë si shërbim përpara, ta zhvilloj këtë si shërbim. Dhe ato pasi vrasin trupin e shëndosh, më pas ikin, largohen dhe vdes gjithë sektori. Flasim pak për tatimin për profesionet e lira. Fakt opozita e ka denoncuar kryesisht deputetja e Partisë Demokratike Jorida Tabaku një rrezik i ri për të sjellë akoma më shumë faliment në radhët e tyre. Jo, do ikim. Do ikim profesionistë e lirë. Dhe kjo është katastrofa e madhe. Domethënë, e them gjithë nonsensi logjik i gjithë asaj që bëri qeveria me këtë tatim në profesionet e lira. Është fakti që tani e gjeti. Ne jemi në periudhën ku Shqipëria po vuan një ndër krizat migratore më të mëdha të historisë së saj. Çdo vit shifrat e atyre që largohen janë stratosferike. Pra largohet më shumë se një qytet i mirë shqiptar në vit. 50, 60, 70 mijë persona largohen çdo vit nga Shqipëria. Problemi kryesor që kemi ne nuk është se na largohen shumë. Sot ka kaluar tjetër problem në ratë të parë, që është problemi i cilësisë atyre që largohen. Vitet e fundit ne kemi përjetuar një emigrim të personave të kualifikuar, të cilët zakonisht përfshihen tek kjo fasha gjerë e profesionistëve të lirë. Ne janë larguar profesionistë lirë. Zana Çim për shumë, që është rasti më konkret ku çdo kush mund ta gjejë veten. Ja larguar zanatçin nga Shqipëria. Nuk e hidraulik, nuk e elektricist, nuk e plakashtrus, i ke me mungesë, domethënë. Për sa i përket në qoftë se i referohesh nevojës si ka vendi. Ne janë larguar profesionistët, mjekët, ne janë larguar veterinerët. Pra, cilësia atyre që largohen ka ndryshuar për keq për Shqipërinë. Në këtë situatë, ku unë prisja që qeveria, një qeveri normale, të fillon me ndonë dhe si, ore, qa të bëjt diçka që ta bëjt Shqipërinë interesante që edhe këta që jam më janë larguar, ta rimendojnë njëherë mba se më këthejnë në Shqipëri.
Këta mjekët, këta veterinerët, këta zanat qindë, pasi inxinjerët, ti mbush mëndin që të vinë Shqipëri. Dhe të bëjtë sa politika interesante, të rejtje. Jo. Në këtë moment, kërë një qeveri normal do të bëndë ato, qeveria shqiptare që a bënë. Shkon dhe vendos taks profesionet lira. Të 15% taks profesionet lira. Kush logika? Do me heqja Shqipëria dhe këta që janë. Kjo është, do me të qa me ndonë? Unë jam shumë interesant ta di, qa ka menduar kryeministri ku ka thënë, po, okej, leta bëjmë të, do e ti punë shumë e mirë kjo një, ti vendosim taksë tyre. Qa ka menduar se do ndodhi? Pse, përfitim ekonomik nuk ka aty, për bugjet në shtetit. 3 miliard lek janë, gjithë. 3 miliard lek janë 0,4% e bugjetit të shtetit. Kemi 7 miliard bugjet në shtetit. 30 milion euro janë 0,4%. Jo 1%, 0,4%. Dhe për 0,4% buxhet të shtetit ti rrezikon një shtres që ke xhan në rrezik, që xhapo të largohet nga Shqipëria. Unë shumë interesuar jam, ore kurioz jam ta di, çka ka menduar ai në mendjen e vet. Po si e ka justifikuar tani, hajde të turisim taksën këtyre, 15% legerat se pse kemi lënë pa taksuar. Sa do marrim 30 milionë euro? Bravo qoft. Kjo është me qen anti-shqiptar. O budala, o anti-shqiptar. Nuk shof un arsye tjetër. Nuk këshilltar të gabuar. Nuk shof arsye tjetër. Jo motiv vet. Se vajti 10 vjet kryeministër. Shiko, 10 vjet mua me më lën në sallë operacioni. Për atë zot, ndoshta kirurg nuk bëhem i mirë kështu, po deri e infermier bëhem. Ka 10 vjet zotria kryeministër. 5 gjëra nga ekonomia do i ketë kuptuar, se thash un do bësha kirurg. Për çik do bësha kirurg, po deri 10 vjet sallë operacioni çdo ditë. 10 vjet rjesht, do ditë do besha, do menja vesh në gjithë nga kirurgia që si ja kam haberin fare. E prap, diçka do ta kuptoja. A i ka 10 vjetë që është kryeministër, 10 vjetë që merret me buxhet, që merret me njerëz, që merret me paga, me tatime, 10 vjetë me ka kuptu dy gjëra. Ska me nevoj për këshilltar, qa fitojmë mor zotri? Vendosëm të takë, sa do fitojmë? 30 milion euro. 30 milion euro? Po ti 30 milion euro ke një shtes kontrate tenderi. Shtes kontrate, jo kontrate, shtes kontrate tenderi. Për 30 milion euro ti po vret 20.000 familje, sa që janë profesionet e lira, 20.000 familje, të ka ikur mendja? Dhe këtë qa familjesh, nga ajo pjesë e shoqërisë që është me rezikuar asot, që po të largohet nga Shqipëria asot. Ti kryeministë, nuk e pëngë të pyetje, ore, qa po gëdasim, po gëdasim, po që më duhet më këto? Po që duhet më 30 milion euro? Po unë t'ja bëhe 30 tjera atyre, vetëm të më kthejnë ata që kanë ikur. Jo 30, 100. A i këthejtë ata që kanë ikur, ja 50-60.000 tjerë që më kanë ikur. Nga këta. Ky është një kryeministër normal. Tani ky, ndërme këto veprime, unë se kuptoj se qa është. O është budala, e thash. O është anti shqiptar, pas. E bën kastile. Se përsa ko nuk i gjetot një arsye tjetër, ajo që serviri ishte budala këmë prirë. Për të barazuar, për të vendosur drejtësi sociale, e thash, sepse pagat e punojse që marrin pagat larta, tatohen me 23%, nësa këta tatohen me 0. Po mirë mo, tani logika është, po kur thua që këta tatohen me 23%, pëse s'mos i qo 7-0 ja ti? Po merë këta i qonë të 23%. Ha? Pëse s'mer këta 23% që ta qo 7-0, ose ti takosh diku në mes, pra, tua 10%. 10% për punojse, 10% për profesion dhe lirë. Po si me ja fut 15-23%? Kush logjika? Ç'a po i thua popullit? Të e di kryeministri. Jo, është, shikoj pse është shqetësuese kjo gjëja, sepse jo, vërtet un kam vënë. Po tjetër që është shqetësuese po. Kam vënë deprimimin. Ç'a ndodh është le të themi reflektimi sociologjik i gjithë kësaj. Janë deprimuar profesionistët e lirë. Profesionistët e lirë. Po dakord, pra, po edhe pra, zëri aq sa është ngritur duke sikur ngrihet kot sepse nuk është denoncuar në media. Opozita, tjerë, grupet e interesit, po duke sikur sa herë merret një vendim, nuk ka asnjë shans të korrigjohet, të reflektohet, të kthehet mbrapa, kështu që duket sikur një luftë kohë. Ky është problemi i madh. Sistemi që ne kemi ndërtuar është i tillë që çfarëdo lloj idiotësie të shkojnë në mendje një kryeministri këtu në Shqipëri, ti s'ke çfarë bën asgjë. Kur dolën për protestën e çmimit të naftës, më mend një shprehje të Ramës. Ishim në protest dhe kërkesa jonë ishte shumë normale. Pra ne i kërkuam kryeministrit, i thamë, shiko,
Ju lutem, mund ta rishikoni të rishikoni ngarkesën fiskale të çmimit të naftës? Mm-hmm. Sepse ti e ke parasysh që nafta në Shqipëri taksohet me tre taksa akcizore. Mm-hmm. Është akciza, është taksa e qarkullimit, taksa e karbonit. Janë të treja taksa akcizore. Dhe ne i thamë që a mund për shkak të ngjarjeve që kanë ndodhur në tregjet ndërkombëtare ti ta pezullosh të paktën dy taksa akcizore siç është taksa e qarkullimit, taksa e karbonit? Mm-hmm. E cila do të sillte, do reflektoj diku tek rreth 30-35 lek ulje në çmimin final të shitjes së karburantit. Pezullim. E bëri Maqedonia. E bëri Serbia. E bëri Malizi. E pezulluan. Ato një akcizë ka vetëm. Maqedonia 0.2 euro e ka akcizën. Ne kemi 0.34 euro akcizën. Përveç akcizës kemi edhe taksë qarkullimi, taksë karboni. Ata s'ka vetëm 0.2 euro akcizën, edhe ato e pezulluan. Kur plasi lufta në Ukrajinë. Oh. Dhe që a tha kryeministri? Se i thamë, ne jemi 10.000 veta që jemi lëdhe 500.000 veta ta boni aty, tha. Po, po. Takset e naftës nuk lëbizi. Nuk ka për të ndryshuar, po. Ku e gjenë sigurinë të sistemi? Ne duhet kuptojmë një gjë. Nëse nuk regulojmë sistemin politik, e kjo është ta mama e që duhet mbetet për në fund, burimi i të gjithë të këqijave është sistemi politik të cilin ne kemi ngritur e kemi arnuar për 33 vjet. Këta kanë ngritur një sistem politik që të kenë pushtetin për të abuzuar dhe të kenë mundësi që të abuzojnë, të marrin para, për të marrë zgjedhje, për të marrë prap para, për të marrë prap zgjedhje. Dhe fatkeqësisht këto gjëra duhet të do të zgjasin. Cirkun vicial të tyre ku ne mund të endemi edhe për qindra vjet.